nuk ke lever disë të majtës të kishte kështu lloj situate sot, absolutisht. Sot ndjekim zotin Meta, kryetarin e Partisë Lirisë. Nuk do doja të flisje gjatë se pata fatin pak javë më parë ta bëja këtë gjë për para jush, por sot besoj se është shumë e qartë. Koha e fjalve dhe fjalimeve duhet t'i lërë vendin kohës së veprimeve të organizuara. Për t'i treguar vendin pjellës më bastarde të kësaj toke, që orkestroj sot në ditën e samitit europian një ngjarje të denjë për një kryeministër skizofren, delinkuent dhe tradhtar, për zbatuesin e platformës së spastrimit etnik në formën më të re që e ndjen sot çdo familje shqiptare të shpopullimit, të përzënjes, të trinve, të trejave të këtij vendi, përmes instalimit të një regjimi mafios. Prandaj të gjithë me poezin e Avzinelës, liri avdekje për t'i treguar vendin ti regjimi mafios. Edhe njëherë përshëndetjet më përzemërta të gjithë juve dhe liderit Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berishës. Liri, demokraci, Europa, jemi ne!